Radio Televizioni i Kosovës. Lajmet Qendrore. Në prag të takimit në Vjenë, delegacioni kosovar kërkon të ndahet talli i mbetur nga Jugoslavia e vjetër. Drejtësia i dështon viktimat, unmiku dhe vendoret kritikojnë për sistem jo efikas të drejtësisë. Nesër në Beograd bisedohet për të pagjeturit, familjarët mbajnë pak shpresë te ky proces.